Dy punonjës të një kompanie që ofron shërbim interneti janë ndaluar nga efektiva të policisë së shtetit në Durrës në vijim të hetimeve pas vdekjes aksidentale të një të riu 15 vjeçar. I riu humbi jetën në mbrëmjen e së mërkurës, teksa este në trotuarin e rrugës Mbreti Gert në lagjën 16. Rruga ishte përmbytur e i riu ka rënë në kontakt me rrymën elektrike për shkak të lagështirës që e kishte përcjell atë nga një kabël nëntoksor i dëmtuar. Sipas burimeve zyrtare policore në Durrës, hetimet kanë treguar se kabli ishte dëmtuar nga punimet e kryera nga kompania e shpërndarjes së internetit dhe ata nuk kishin marrë masa për riparimin e tij. Burimet policore njoftojnë se janë shoqëruar inxhinieri që mbikëqyrte punimet dhe brigadieri i grupit të punëtorëve që kishin punuar në atë vend. Sipas burimeve, kabli elektrik i përkiste rrjetit të ndriçimit të rrugës dhe ishte dëmtuar gjatë hapjes së një kanali nga kompania e shpërndarjes së internetit. Pavarësisht dëmit të kryer, subjekti që kryente punimet në rrugë nuk ishte marrë masa për të respektuar kushtet e sigurimit teknik e për të riparuar dëmin konform kushteve të kërkuara. Kjo ka sjell edhe aksidentin në kohën kur rruga ishte mbushur me ujë. Mbrëmjen e aksidentit, pavarësisht se efektivat e policisë së shtetit dhe të policisë së shpëtimit dhe mbrojtjes nga zjarri kishin shkuar në vendngjarje, ata kanë vënuar të japin ndihmën e parë derisa është ndërprer furnizimi me energji elektrike.